Tid att ge för att jag med på det här. Ge väl. Jag ska gå från den bollen där det är när framåt keko. Eller det är när som nåt är keko. Det är lika då att när mer bukur så kan man på att du måste mås bukur. Du ska gå med. Du ska gå med mig. Det finns att det är nåt. Ja, det är bara att ringa, tack för att du har tagit oss.
Drin nuk duhem për Zotën. Na Lord, pasha Zotën, na Lord nuk duhem. A së zbarla. Ja, ja. A në asë këndaj të mështë. Lord. Shatë boro. Jo, në për të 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 Hajde, mo mbali. Mo mbali. Hajde ti te vjen. A do me pesh, ha? Jo, Franjoka. Haj me kamerë. Jo, Franjoka, ke kurva. Çe stav harxho krejt djalë. Po kam se ne gatë dashmor të shkojë. Je kontrolli herë të mëstrave. Je me pasop me pasop. A jo kërë një të jështë? Falja, përsa të dalin makinët, do me i cëpër makinët. Hajde, apo, ha? Që kamera pu kopë, pra? Që kleka? Hajde, presim më e vasin. Po, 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 me prit vasin, po, po. Pazarve në fa grejë, o zonë. Me në fa. Ai, direktorin e këtë, e këtë. Konduka, përshëndetë, e këtë. Atë kom! Shtu faci e bërë? Djeko! Djeko! E të kjo kjinja ti! Shau që s'bali! Shau që s'bali! Nuk ka nga e pjemat! Shtu! Hajde që në vane! Po shke! Po po, shke ci herë kom! Se morë nga turë! Gdje si po, bro? Vili vojnë atë prajnë. Vili vojnë atë prajnë. Dobro došlo, po, bro. Bolje ve nasa, i neke je slježno, i svatbo je veseli, i Bogu hvala kad si doživi, dugo i dugo da poživiš još i unica da ženiš. Pa, vrati, ja Bog daj, i dugo, leka i dobra. I jeja, i jeja! Da Bog da, i kod tebe. Oj, nima i već, jo. Ja škuni već. A pa se je pasjebar. Ja škuni već. Ubio. Ne pjetër gjokë ato të përzotën duhet me dim të akollë të shumë.
Strade rene ka me se prezha
Dose. Dose me. No, te vjeruj te zoti. Ka me zral met kur të qyrish atje. Dhe që e Bogdanin dhe se kom patar i 25 vjet. Hajt, baje, praj. Fol diqka Bogdanin? Fol diqka? Fol diqka, fol. A me fol duhet, e? Po. Por gjendem tjok prej Amerikët, e u e marrë tjok se të të mure, me në pakuar tjarë. Prejt zotë tjarë, vi. Prejt zotë tjarë. A një mërdesh? Musë, ja? Musë, ja? Bato, bato. Musë këtë tjerë. Rame? Feja. Feja i herë. Shuja dhe jatë e... Bashara Bilale Minin. Bashara Bilale Minin. Bashara Bilale Minin e të poj herën. Bashara Bilale Minin, më e fa ndjoka me gjitha dhe shok. Ty ta pasha hajri. Hajt nuk e tjeta fa që e fojt bura të dhe. E ty dhosta. O i e kjo pika? Ha? Si si? I e kjo pika. A dhe shak sot ishi moti që nëse pika. O, të bukur gëk i ozë. Si e qa? Ta ndo shëgane? Zote mjetë bukur gëk i bu, bajë. Mashallah, mashallah, u bu, thëmë të shëgjë. Mashallah, gëk i bu. Se një sëve pra. O, mashallah, u kjo. E, kujë e të bërë. E, pje. Hajde një makro, hajde se të koko! Ko shajri e hopna, Oh,
këntaj. Taj në diqka i soj tromet. Që cipa? I soj tromet ju diqka pa. Po i të taj kjo dhe mu gjoko, si iso nga të mu. I të e mu që abu si që në ujë shetja. E, thëm dhe mu shëm, a kem trom, thëm gjon, konta, thëm, që utit në thëm diqka. Të më zvej, thëm, kush në bërë. Thot, taj, thot, nuk kem me pasot trom. E, i të pashko duqe, a laj bustina. Thëm pashko, thëm, ti je i gjeverijës, thëm, kam jo trom. Thot, s'kem me pasot trom, thëm. Nuk kem me patron, u qëtësua puna, e është kohështë atë, vetë. Po ku? Po bati, më sara jehu, morë me drenit dhe më shmojnë. Bati, bati mushe, majtë pari duhej, kohështë. Bati mushe? Po bati. A ka i rria te? Dejun, jo i dejun, por i dejun që i përvejnë s'ka t'i gjithë. Ka dalë, ka dalë. Edhe? Për zotën, ja. S'ka ka i dejun, por nuk jo vepshin pare. Jo dejë ta mën, e? U përzije me... Në gosën, në gosën, diku i falë të 50.000, diku i 100.000. Në të kohë! Në të kohë! Në të kohë! Në të kohë! E kisha ashojt buzetit e kisha atja. Kite pare sa më hongër dhe dreshi. Ajë, thëm hongër të dreshi pare sa më zduhej. Qërë, thëm djallin gjo një kohë, sprek gjo një. E, pati mushe, thëm e i di pare lepë të më zundru. Rëpë thëm kanëza, rëpë. Ajë, thëm një kohë në bari kafe, nuk i pagohë. Ka të pashkote hongër, po si pagohë. Po i pagohë vetë, thëm për zote. E hoqa qesën e i pagohë vetë. A, e hoqa qesën? E hoqa qesën. E kemë babajt e qesën. Asë i qefit një majtë malë. Kur kem shkuën natët, tërë adilën të mikë. Kisi një borën në tisë Sarajive. Kisë ka kjesë duë një lakë, të i dherën në kryrë të dhjojë e s'pralë bërë. Eshë milicia për jërë. Një këtheu ka kjasa dhe mërë, që u posë. Një këtheu milicia në përësëndet. Një këtheu milicia në përësëndet. Një mëzë. Asë i qefit një të sarë. Hajde. Hey, who are you, man? Hey, where are you? Let me go to the bathroom, man. Hey, dude, what is it? What's my dust, man? I'll let you. Come by. We'll be on move, though. Camera move. Hey, you look very nice. Huh? You look very nice. Hey, look, that means you become a parrot bridge. Hey, me, you're a shanker. Hey, let me go. Kem me ba dizen e me snimat. Projtë zotë se pësa kuën e ka në dy, jo. Babe. Kërë ratë.
odite. Gdje ste lakomici? Gdje ste lakomici? Odite u vladu. O, kuvara! Kakar, špatula, špatula! Ha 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 ha!
Sješu se po ovi, bukulik ceo. Čika Petre! Ajde! Mena fak ren, čika Petre! Lergo ja tu ih kuša, bati ne lijepa. Hej, komarak! Kadalj! Evo ti puška, Pjetar Đoka! Hajde mi gnojom! Thank you.
Luj, luj, luj. Povra, Deke. A što mi se kriješ? A što mi se kriješ? A kad ćeš da se igraš? A? Kad mrke, da se ne stidim, a? Gledajte, nusate. Сейчас не пак, сейчас не пак. Стой, ребята, стой. Джо. Репрели, Джо. Репрели. Да, Лена. Репрели, полетели. Ой, гадим.